Në episodin e fundit të sezonit parë të podcastit Flasim, na erdhi një qeshi vitor të kurit thon fjalës. Një tjetër kampion me historinë e tij dhe me suksesin e tij, i cili ngriti flamurin e Shqipërisë duke marrë medalin e hartë në lojrat olimpike europiane në karate. Alvin Karaqi është një shqiptar nga Kosova, por që ka lindur diku, është rritur diku, ka jetuar diku dhe në ndërkohë kudo ku ka shkuar ka pasur me vete Shqipen dy krenar. Mirë se erdhe, Alvin. Mirë se erdhe, Alvin. Mirë se erdhe, Alvin. Mirë se erdhe, knejsi edhe privilegj që të kemi këtu një tjetër kampion dhe le të flasim në ratë parë për medalin e hartë. Privilegj është imi. Me sa unë jam informuar, në lojrat olimpike europiane janë vetëm 8 karateistë nga gjithë Europa që përzgjidhen për të shkuar dhe për të luftuar për medaljet. Po, është një proces kvalifikues për lojrat evropiane që zgjat 4 vite. Lojrat evropiane të kaluara ishen në Minsk në vitin 2019 dhe që nga përfundimi tyre fillon kvalifikimi për këto të këtij viti tash në Poloni. Edhe marrin pjesë 8 më të mirë të Evropës. Në fakt 7 më të mirë të Evropës dhe Nikoqiri që këtë rast ishte Polonia. Edhe ndër ata 7 më të mirët isha unë si përfaqësuesi i Shqipërisë edhe përfaqësuesi fatkeqësisht i vetëm shqiptar në përgjithësi në sportin e karates. Po midis 8 një shqiptar mendoj që okay jemi tani, se sa duhet ishin. Po janë pasi jemi dam kategori të ndryshme peshe, me qef kisha pas qef mi pas edhe kolegët e mi të ekipit, cilët për nga kvaliteti jonë të këti niveli, mirë po fati nuk e deshti me qenë edhe ata pjesë të këtyre tetë garuzve. Je tamam kampion, sepse je shumë bujar në komplimentet për ata që ref. Po, si është lëvizje karates në Shqipëri dhe në Kosovë? Po, qofse e marëm talentin individual, atëherë kemi kapacitet shumë të lartë për artët marcialin përgjithsi, mirë po si dhe mas për karate, në jemi shqu gjithmonë me nga një qërshi që gjithmonë ose ka është vendosën podiumin Evropës apo botës, fatkeqësisht nuk ka një strukturë të përgjithshme që i mbështet gjithë edhe që mund të kishtë ndërtu një ekip të plot që do i kishtë bë ball botës, mirë po gjithmonë çdo gjenerat po e ka nga një edhe nuk më duket rastësi. Po janë rreth 500 karateistë të moshave të ndryshme që stërviten dhe që garojnë nga Shqipëria, më duket apo jo? Po, rreth 500 garus nga mosha 6 vjeçare deri në moshën senior nga Shqipëria dhe parafërsisht aq i ka edhe Kosova. Un kam pas këtu nderin të kem kampionet olimpike të judos, por duke qenë jo i ditur në këtë fush dhe duke qenë gjithmonë larg këtyre lojrave me goditje dhe me kacafytje, cila është diferenca midis judos dhe karates? Po, diferenca është që judoja është sport vetëm në kapje, që bazohet vetëm në kapje dhe në kontakt drejt për drejt me kundërshtarin, ndërsa karateja është art i cili ngërthen goditit me këmbë, me dorë edhe pastrimet pra dhe kapje. Dhe më thonë është një farë kombinimi i gjitha sporteve, arteve marcialet në Japoni. Japonia është si themi origina. Po, edhe i judos, edhe i karates, edhe i aikidos, edhe karatea përfshin, dhe më thonë, jashton judos goditit me këmbë dhe me dorë. Po jo, taekwondoja, edhe jo pjesë është? është nga Korea Jugut. Po është brënda kësaj familje? Brenda familjes arteve marciale, mirë po me burim nga jugu i Korea Jugur.
Nga se lindi dëshira, kush u bë sebeb që ti të filloje të kapje të godisje njerës që i vogël? Sebeb u bën filmat, prindin, babën e kam pas fans shumë të matë të Bruce Lee's dhe mandej a i kishte qef unë me i shiku filmat e njejtë, edhe unë u inspirojmë edhe si fëmi isha më hiperaktiv. Kështu që e tha ndikur, kur e bën moshën, që kam drejt të marrë, të jem antari një klubi, më vendosën klub në Prishtinë. Edhe... Kësa në qëfar moshën e ke fillu? Me 6 vjeç. Po ti ke lidhë në Zvicër? Jo, kam lidhë në Gjermani, në Gjermani. Klasë të Gjermanis, dhe pas luftës, përfundova klasën e parë atje, dhe pas luftës vendosën prind me u këthi vullnetarisht në Kosovë, me vazhdo jetë. Po prind ishin atje prej kohësh, apo ikën nga lufta? Po gjyshën e kam pas gastarbeiter, dhe më thonë gjeneratën e parë të punëtorve që nga vitet fundit 50-ave, pastaj në vitet e 80-a u bashkan gjetën prind e mi, kështu që mirë po për shkak që situatës edhe nuk mund të integroheshin për nga puna, jo për nga kultura në Gjermani shumë nga profesionet, e mamin të rekom juriste, vendosën në u këthy në Kosovë dhe me vazhdu punën këto. I deri vetëm apo ke vlla motër? E kam edhe një motër më të vogël. Kam bërë më thonë e vogël se 25 vjeç tash. Kështu që motra e vogël gjithmonë motra e vogël sa do të rritet. Ndërkohë paralelisht lajmet që un kam për ty janë që ke qenë dhënës i shkëlqyer. Po, kam pas kusht nga prindi, që në moment tash karatea, ata vendosën që unë më vendosën karate, se ishte qefi em, po tash qefi babit ishte me shku në basketbol, edhe vendosën më vendosën me regjistru në gjitha klube sportet ndryshme, unë paralelisht me karate, edhe kure pan që po kam qef me marrë pjesë në gara, po bojmë sukses shumë gara, ata nuk e kishin shumë qef sportin me kontakt, edhe thanë që qofse nuk kam gjitha pesa në shkolla, atëherë nuk mund të vazhdoj sportin, kështu që ai ishte kusht nga pesat, prindi. Pesat atje janë vjetat që kemi këtu. Po, është nota më e mirë në Kosovë dhe duhet të isha në nxënësi më i mirë në klasë, apo ndër në nxënësi më të mirë në klasë, që të vazhdoja me karaten, edhe kjo ishte kushti, kështu që për karaten, faktikisht, unë u bëra ndër nxënësi më të mirë. Edhe pastaj studioj në Meksi, po. Edhe aty prapë shkëlqyshëm. Po. Studioj mjekësi të përgjithshme, po. Studioj mjekësi të përgjithshme, edhe punova një vit në Kosovë, pastaj vendosa të filloj specializimin e kirurgjisë traumatologjike në Zvicër, se Zvicra është ndër shtetet me kualitetin më të madh të kirurgjisë traumës, edhe në fakt teknikat më të reja dhe më të mira të këtyre operacioneve janë zbuluar në Zvicër, kështu që pse jo të bëjmë edhe kampion atje, kështu që. Po tani vazhdon? Po, jam mjek aktiv, punoj deri në 70 orë në javë paralelisht. Jam në spitalin kantonal të Araut në Zvicër, që është ndër 5 qendrat më të mëdha traumës në Zvicër. Domethënë vazhdon punon mjek atje, përmirëson çdo ditë nivelin derisa të bëhesh dhe atje kampioni pavionit. Po qëllimi është të jem ndër kirurgët më të mirë shqiptar traumës. Dhe paralelisht stërvitesh çdo ditë. Dy herë në ditë, po. Dy herë në ditë. Po. Po si e kombinon orarin? Po zgjohem 4:30 mëngjes, në 5 jam fitness, bëj stërvitjet e mëngjesit atje, në 6:45 filloj punën, deri në 5:30-6, qofse nuk jam kujdestar në 24 orë sigurisht, edhe mbrëmja i hypi trenit për me vazhdu stërvitjen e dytë. A kur e mbaron stërvitjen e dytë? Them në 7:30 deri në 8 e përfundoj stërvitjen e dytë. Është më e lehtë stërvitja mbrëmjes. Po unë mundohem që stërvitin teknike me bo më kvalitative, më eficiente, edhe të më dhonë lodhin kryesore ta kem stërvitin e mëngjesit kur ushtrohem fizikisht, edhe fokusin teknik tjetë jo i lodhë shumë, kështë që sa më mirë me i performu teknikat e mija, më duhet trupi pushushëm. Karateja, është disiplinë në lojrat olimpike? Ka qenë deri tash në vitin 2020, Tokyo ishte hera e fundit që karateja. Se e hoqën? Është pesmare, e hoqën për shkaqe politike mes Federatës Botërore të Karatesë dhe Komitetit Olimpik Botëror. Mirë po tash po bëhet lobingu që tjetë në lojra olimpike në Los Angeles në 2028. E rindot 2028? Si mjek i komtarës, po. Po, në ndërkohë, midis këtyre të dyjave, ke jetë përveç këtyre të dyjave, apo nga palestra tek pacientët, nga pacientët në palestër dhe nga palestra në gjumë dhe pastaj nga gjumi prapë në palestër? Po, unë
kam familje, kam shoqëri, kam të dashur dhe mundohem që këtë pjesën e mbetur normal me shumë sakrifica me ja kushtu këtyre dhe vikendet apo moment, çdo moment të lirë mos ta shfrytëzoj në gjumë, mos ta shfrytëzoj para televizorit, po ta shfrytëzoj me njerëz që ndojnë edhe i dushëm. Edhe 24 orë shpesh nuk janë të mjaftueshme, po me mirë kuptim. Po gjumë flenë një herë. Po dikun 4 orë natë kam kam mesatarën e gjumit. Për me imbri gjitha, më duhet disa sakrifica, edhe gjumë do të bëj sa dush mas karierës. Sa të ndimon profesioni për pjesën e sportit, duke qënë se njef në përpikmëri gjithë anatomin, njef eshtrat, njef muskujt, njef organet, jeton profesionalisht me traumat? Po, unë kushtoj shumë rëndësi profilaksës, parandalimit lëndimeve, kam pasur edhe lëndime më herët për vete dhe tash me mjeksi i kam kam filluar me profesionalizuar dhe plan programin tim stërvitjeve, edhe kjo po lidhet edhe me ato që me stërvitjen eficiente që thash në mbrëmje, që mos më ngarku trupin, po të fokusohem teknikat e bukura të mira dhe ti performoj sa më mirë, edhe të mos jemi lodhur për gara, mos jemi lodhur për stërvitjen e ardhshme. Kështu që mjekësia më ka ndihmuar shumë me njoft trupin tim, me i gjetë mundësitë më të mira për parandalimin e lëndimeve, edhe normal me i ditë kufit se do të thonë dhimbjes edhe këtyre gjëra të tjera që mundën me mësjell me një pikë ku nuk ka këthim. Shkon shpesh në Kosovë? Sarë ka mundësi, kur kam ndrimet natës që i bëjt disa 7 net për shemë në radhazi, atërë më takojnë dikun 5-7 ditë për shemë, edhe më ndej ashtu përgjumë shumë i VIP aeroplanit edhe shkoj. Qëfar kujtime shke nga Prishtina? Po, rutina e jetës ime nuk ka ndryshu tash në Zvicër. Unë kam pas rutinë në njëjtë, si studenti i fakultetit mjekësisë, është dash njëjtë me uqut në orarin e njëjtë, kështu që për mua nuk është thyja e rutinës, është vetëm që është rritë përgjegjësia, se tash jam mjek, atëherë isha vetëm student. Po kujtime më jep shumë të bukura së pari duke fillu familje, domethënë e kam familjen e kam pas gjithë afër, jam zgju nga gjumi, e kam pas babin, mamin afër, kafën në mëngjesit e kam pi me ta. Mbas luftës, si çfarë për hetimesh? Po gjua shipe ime ishte e kufizuar, sepse edhe pse prindërit e mi janë munduar shumë me mrit me gjuhën shqipe, prapë nuk është njëjtë se ishin të vetmit persona komunikues. Kështu që kur erdha në Kosovë, kishte normal ato kufit e mia për shprehjes, ato ishin vështirësitë e para dhe normal që gjithmonë kujtohen rrugët se ne u kthyem fund dymitës, mirë po rrugët nuk u pastruan nga dëmet e luftës. Kështu që ishte shtëpia gjyshes, atëherë në fillim ku vendosëm, edhe shtëpia të afër ishin një me vrimë nga plumat apo shtëpia të kallura, kaos, cilin tash kur e shoh pas 20 viteve, domethënë nuk më me paramenu që ne kemi jetu ashtu. Gëzohem shumë që prindërit e mi kanë qenë të edukuar edhe për punë, ashtu që mua më strukturu ashtu që mos me ju largu kaosit sa më shumë. Mirë po, normal më kujtojnë këto kohë, më kujtojnë populli më i shfrenum mas luftës, po edhe shumë euforik për shkak liris. Tash në drejt, atëherë nuk e kam kuptu shumë që apo ndodhë, atëherë vetëm kam ecë si pas lokomotivës. Mirë po tash, kur reflektoj retrospektiv, thomë, okej, disa gjëra pas kanë ndiku njëtën e Alvinit sot, dhe njëtën e prindëve të mi sot, kështë që... Në atë kohë, më në kujtojtë kohë në shku për e të parë, dhe pasaj 2-3 herë të parë në Prishtinë, mas... Shlirimit ka qënë një jetë natë e jashtë zakonshme, një egzaltim dhe një në thonjë za shfrenim, se s'kishtë asë gjëtë shfrenuar në sensin negativ, po një lullëzim i shpresës, një lullëzim i dëshirave, i nevojës për tjetuar së bashku, për të marë frimlirisht edhe ajo, dhe shkoje në pra to lokalet, apo një herë bile më kanë marë, më kanë që në një vënd ku bëj muzikë, si një lojt diskoje, nuk e di, do më në që ishte futesh e poshtë, unë
nuk para kam shku në gjithë jetën time 2-3 herë jam gjendur në disko, po aty ndjeje pikërisht këtë nevojën e të gjithëve për të shfrenuar pozitivitet lirë në kuptimin më të prekshëm të fjalës, ishte diçka e jashtëzakonshme. Pastaj sigurisht që gjërat fillojnë të normalizohen, njeriu është i bërë kështu që e keqja harrohet shpejt dhe e mira s'ka fund, nuk është kur mjaft. Megjithatë, sidoqoftë, ato kanë qenë momente të paharrueshme në një kuptim, prandaj të pyeta. Po mëtej, kur u largove, prindit vazhduan dhe janë aty apo? Po, po, prind. Familja është po. Prind dhe motra jetojnë në Kosovë ende. Punojnë edhe. Po kur shkon tani në Prishtinë, çfarë ndjesie ke? Ke një ndjesi më shumë të lidhur me të shkuarën apo ke thjesht një ndjesi që? Jo, tash me i thon obligim është fjalë rënd, që kam e ndjej si obligim me ardhë në Kosovë në pushimet e mija. Unë e ndjej malin për prindë, malin për familje, për shoqërie, gjithë edhe kjo është arsyeja kryesore pse unë kthehem në Prishtinë, me kalu ditët e lira që i kam, kështu që nuk e kam një nostalgji për Prishtinën per se, për Prishtinën si qytet, edhe pse është jam rritën aty edhe e du shumë si qytet, po e du atmosferën, i du njerëzit atje, që se jam rritë me ta. Prishtina tash ka nisë me u zgjeru, mirë po dikur ka qene vogël edhe ne jemi rritë aty, kështu që në shumicën që fësës njemi personalisht, njemi si ftyra, kështu që një me kokë përshëndetëm maksimalisht, kështu që Prishtina njerëzit, kthejem për njerëzit, nuk kthejem për qytetin, edhe në gjithë ato unë mendoj që ka pas përbirësime dhe qyteti. Është qytet urbanistikisht shumë vështirë. Është shumë i ndërthurur, si temi, një mënyrë që e bën vështirë që ta lehtësosh, ta zhvillosh në një formë që të bashkërendojnë të gjitha nevojat. Por mendoj që janë bërë gjëra pozitive dhe pata mundësinë të ulem dhe të takohem me këtë që e kemi mbi emrin e përbashkët. Nuk e kisha takuar më parë. Se ishte takuar më parë dhe u takuam në Ulqin kur shkova për të ndjekur koncertin e Ram Lajës. Dhe më bëri përshtypjet jashtëzakonshme, një djalë fantastik me shumë dëshirë, me shumë vullnet, dhe mbi të gjitha shumë i përullur në sensin humble, në i po. Respektus, se ne nuk e kemi këtë fjallin humble, tamam në shqipen tonë, dhe më dhe kjo është i problem, po dhe më dhe i përullur në sensin modest, modest jo falso, po modest, me gjithse duket qartë që është njëri jo vetëm me botë, po edhe me dije të rëndësishme, dhe them që është një mundësi e mirë për Prishtinën. Po jam sinqertë, prej që është bo kryetarë për pare më rama, po vrejnë ndryshime, unë tash nashta popullit që jeton Prishtinë nuk i vrejnë se i kalën ato peripetit e punimeve, unë që vi më rallë, sa arshkoj, gjej diçka ndryshe, për mua diçka pozitive, edhe kështu që juroj shumë sukses. Unë kam arritë në konkluzionin që si që njeriu vetë nuk e vren peshën dhe nuk i vren gjurmët e moshës në fytyrën e ti, përveç se kur papritur në një herë gjëndet për para fotografive dhe krahason të sotmen me të shkuarën, por është i mësuar me të njëjtën pamjet vetes dhe nuk e ndjen ndryshimin, po njësoj njerëzit që jetojnë një komunitet dhe që jetojnë një kontekst caktuar urban e vërejnë ndryshimin shumë më pak dhe janë të gatshëm shumë më pak që ta pranojnë ndryshimin se sa ata që vinë një herë në X kohë që
i shofit gjitha ato që ndodhin. Edhe unë nuk kam pas mundësi që të dalë dhe të shof në për Prishtinë, po ndjej që ka një gjë aty që po lëviz. Edhe jam vjen mirë që ti e konfirmon këtë gjë. Po jo vetëm Prishtinë, po dallojnë edhe ankesat e sportistëve gjeneratave të para pas luftës, gjeneratës sime edhe tash edhe gjeneratave të reja. Domethënë ankesat e tyre që kanë qenë fjalorin tonë, që po flasë që janë më të buta, për ta normal dhimbja e tyre është e madhe, mirë po me krasu ankesat, du më thonë, dalojnë, kështu që në gjdo sferë, po flasë tash për sportin Prishtinë, dhe po flasë edhe për gjithë jetën Prishtinë, ankesat janë tash shumë ndryshe, kriteret, ose the bar is too high, tash, se njerëzit kanë shëtitur, i kanë pa botën. Sepse shpreja e urt popullore që kanë gjithë, nuk kemi vetëm ne shqiptarët, është oreksi vjen duke ngrën. Nëse ti shkon në stërvitje në 4 mëngjesit dhe ecën në rrugica ku nëpër plumb, nëpër mure janë shenjat e plumbave akoma, është një gjë. Nëse ti shkon në stërvitje dhe gjen një palestër dhe gjen një situatë tjetër, është gjë tjetër. Megjithatë, ky i dyti nuk e ka jetu atë që ka jetu i pari edhe e ka të pamundur që të pranoj që është okej. Okay, dhe shqyqyr që është shumë, sepse mos ishte kjo kërkesë e vazhdushme një ju për ta bërë më mirë jetën e vetë edhe për të kërku për shumë nga jeta për bashkët, së të kishte hecë bota për para. Po kjo është absolutisht e vërtet. Po në spital shkon, ku shkon në Prishtinë, ke shku në herë për të pa... Po, duhet kesh pa tjetër shok të universitetit që janë mjek tani që ushtrojnë profesionin. Po, pa tjetër, sidomos të reportit të ortopedisë dhe traumatologjisë, atje i kam shumicën mish, aty gjeneratës imës së bëhet fjalë, po edhe pasi kam punu një vit në një spital privat në Kosovë, në kuadrë të ortopedisë, ata kështu që i një shumë mirë edhe normal kam kontakte shumë noja, ata kur vinë në për konferenca, në për fellowships në Zvicër, sartë kam kohë dalë i marë edhe kalej kohë me ta edhe po jëmë shumë i lumëtën që ata kanë gjeneratat e reja po kanë mundësi me përmisu sistemin shëndetësor atje, sa do që është me një grop të madhe, mirë po ka fillu me ungrit, ka shumë për të përmisuar, ekstremisht shumë për të përmisuar, mirë po këto gjeneratet e reja e kanë mundësit, janë mundësit tjera, po bim në atë pikën anko ndryshe dhe përmisuar ndryshe, se sa. Po kthehem pak tek emocionet e sportit, një pyetje kam, çfarë përjetimesh ka nëna kur të shef duke u kape, duke u bë atje në ndeshje? Nana alo para se më nisë për garë fillë me qajtë, kështë që... kështë që nana e ka, është nanë, ajo, një kohë sa kishë mundësi, edhe gjithë mom ka për cilë edhe ngara, jo veç virtualisht, po edhe në person. Mirë po, ja mundu, unë në fakt ja mundu, sa ma i rritën që u bona, sa ma shumë që u bo konkurenca më madhe, edhe në senior ku fitorët më nuk ishin si junior të përditshme, sepse edhe konkurenca është më e fortë, atëherë nuk isha qef më me i pa sprint aty, më pa duke humbë, më pa mu duke qajt, sepse për ta dhimbje dy fisht, edhe kështu që po gëzojmë me qenë ata vetëm pjesë rezultateve të mira. Po tani besoj se kënaqur nana. Po, ajo tash, gjithë do ditë poston diçka është shumë aktive. po ti si je me këto rrjete sociale? Ke këto Facebook, Instagram, e këto? Apo I kam pas privat, diri tash me këto lojra europiane, po tash u bëhet një buj pak më e madhe dhe i hapa, sepse ishin mira mesazhe që më shkruanin edhe nuk më vinin sepse ishin gjithmonë requests atje edhe nuk isha kohë me analizu, mandej kur më vinin një inbox tash pasi i hapa gjitha, fillova nga dalë me aksy gjitha, si isha mësu shumë me pas buj me atë 15 minutes of fame, kështu që... Vedëm se duhet bëshi qik stërvitje me veten që në kur të vi dita që
mos art, po, nëse vjen dita që të mos, mos marrësh prap medaljari, po të marrësh bronzi, a mos marrësh asgjë, duhet përgatitesh që shumë nga ata që të kanë ngrejt në ajër, do të vënë shjelbin në fyt aty në Facebook dhe Instagram, just so you know. Po, e kam fillu pa ta dhe do e mbaroj pa ta, kështu që se kam problema ta janë... E, mire, po, se më kujtohet biseda që patëm me këtu, patëm këtu edhe me Majlinda Kelmendin, situatën shumë të vështirë psikologjikisht, kalu në një moment të vështirë të karierës, kur pikërisht atëhere, mendoj unë, ata që janë realisht tifoz dhe realisht mbështetës janë pjesë e skuadrës, qoftë skuadra me shumë lojtarë, qoftë dhe skuadra tifozët dhe një individi vetëm, kur praktikisht fatkesisht të trahtojnë. Po, është i pamëshirshëm tifozi. Po tash në karate sportet individuale, nuk, edhe pse ne i garojmë individualisht, ne nuk jemi self-made, kemi një ekip mrapa. Tash emri jonë del përpara, po, ka fituar, me fituar ka fituar gjithë ekipi, kështu që sepse ekipin e kam mrapa, tjerët që vinë shkojnë, jo që nuk më interesojnë, sepse jam një person normal, kam emocionet e mia dhe edhe kam mundësi që ndikohem nga kritika, edhe po sot i kam njerëz që më ndojnë edhe më dojnë të mirën ofër përderisa ata nuk më tranthojnë edhe ata më mbështesin në këto kohë vështira, atëherë kalohen edhe ato fazat e rënda. Unë kam gjithmonë dëshirë që në këtë tryez kur kam privilegjin të flas me kampiona e me njerëz të mëdhej, ti pyes të më thonë një epizod të vështirë, një moment të shprimi, një moment rrëzimi, një moment lodhi ose një moment kur njeriu i thot vetes në djallë gjitha. Ke pas një moment tillë? Po, kam pas faktikisht në vitin 2019 në lojrat evropiane, pikrisht në lojrat evropiane të kaluara, atëherë isha përfaqësuesi i Kosovës, isha përfaqësuesi i Kosovës për rreth 4 vite, edhe në atë kohë, kur u kvalifikova dhe atëherë, nuk u mirë prit kërkesa ime për trajnerin Feme Maala, që tash Shqipëria ma lejoj të jetë trajner, sepse unë jam rezultati ti. Në faktikisht kam trajner shumë, dhe Shqipë Zogjani që është kampione, disa trajner francez, se të më kam përkra këto vide të fundim, po Feme Maala është ajo që shia ambitort, që mi dha ma dha shkollën për me fitu nivellet më të lartë, mos t'jem atlet B, po A, kështë që i nivellet më të lartë. Edhe në atë kohë ndikoi fakti që unë kërkova atë dhe nuk kërkova trajnerët e kombëtarës kosovare, edhe për të mos i hita shumë thell, ata bënën disa sankcione për mua, vetëm për këtë kërkesë, edhe që të më kushtuan mu garën, edhe psikisht edhe një fast madhe ku kam pas tashë përmenit lirëshëm, ku kam pas nevoj edhe për psikolog sportiv, për, edhe kam qenë më dhunë mes asaja me lanë, me vëndjallë karierën time si karatist, apo të vazhdoj. Kështu që nuk është një kapitull i përmbyllur të jetës sime, edhe po të hym kësaj plage i bjen me apo me gisht personave dhe që nuk kam qef sepse e kam përfundu, sot i përshëndes ata njerëz edhe në rrugë dhe kam qef me i pa mirë edhe ata që atëherë kanë mendu gabim. Po ai ka qenë momenti që pasaj vendoset në rosh të ndrosh kombëtare? Po unë isha në 2013 unë mora dekretin nga ish prezidenti Bojar Nishani për në shtetësi shqiptare për me përfasur Shqiprin atëherë në vitit 2013 dhe 14 dhe me marrë veshë kur është ndërkombëtarizu sportin në vitin 2015 u morëm vesh në fakt jonë po federatat që ne që kosovarët shqiptarët e Kosovës t'i kthejemi Kosovës për një kohë dhe pastaj për shkak disa problemeve që në fund u kurorzua me lojrat evropiane, unë thash sa më bojnë me lanë karatën, unë shkoj ku e kam shpirtin pasër, mendin pasër edhe po kthejem Shqipëri
edhe atëherë shkretari Ramez Ismail Gjesi dhe tash Petrit Baba, dhe më dhona ata dy persona ishën ata që luftuan me mund qështën administrative që unë të kthejmë për Shqipnin, edhe është vendimi më i mirë i jetës i me cyberket sportit. Më tregoj kryetari i Komitetit Olimpik që kur kishe vën flamurin mbi supe ishe emocionu thell. Po kemi tash unë nuk i kam fotografi, ka i kam printe mi, po unë peshem i vogël gjithmonë kam qenë me flamurin kuqe zinka. Po bravo, më tregoj tani kur mor medaljen e arit ishte po, edhe ishte tha jashtëzakonisht i prekur. Printe mi ka qenë ndër pjesëmarrësit e protestave të erë në Bonn, i shkruaj shtetin e Gjermanisë për lirinë e Kosovës, edhe i kam fotografi si fëmijë me flamur Shqipërisë, edhe andre kam pas gjithmonë me jo me përfaqësu vetëm Shqipërinë, po me pas me qenë në podium ku dëgjohet himni, ku është flamuri, edhe në 2014 për Shqipërinë u bëra nën kampion Evropë, edhe atëherë ishte emocion shumë i madh, mirë, po tash është po e fitoj një garë që është mbi kampionin e Evropës, edhe po e përfaqësoj Shqipërinë, edhe gjithë ky rrugtim kam qenë bajraktar në hapjes së lemne, në ceremoninë e hapjes në lojra evropiane, mbajta flamu, udhëheqa që rënqef tash më qonë duke përmend emocion i papar. Ajo javë ishte perfekte për mu, edhe u kremtu me flamurin. Kur ma vendosi kryetari Komitet Olimpik flamurin, dhe është ma le. Adin zëmë, kisha fri që në atë moment që ma marin prap, po ishte vetëm për foto, kështë që tash lem të shkoj, tash me flamur edhe nuk e heqa do të se... Nuk e di, ma jep një emocion të papar. Prind më kanë rrit me nacionalizëm, me patriotizëm shumë, edhe jam shumë i lidhëm për këtë flamur, për këtë himnë, edhe kam qarë, po dhjom përshka këtë himnë që e kom lëshu, edhe që jam shumë i lungëtën që kom mujtë me Shqipni me fitu këtë medalje historike. Është shumë ndjesi e fort ajo himnit që këndohet në çdo rast, po kur ke fanelën e kombëtares, unë kam provu edhe kur kemi qenë herën e parë në kur unë kam qenë herën e parë me kombëtaren në Gjermani, edhe kur kënduim ne ishte diçka shumë e fortë, shumë e fortë. Po me Shqipërinë, jo me flamurin, me Shqipërinë, si ke marrëdhëniet? Unë kam me Shqipërinë shumë mirë, pushimet verore i kaloj gjithmonë në Shqipëri. Ku shkon? Tash këto vite të fundit në Dërmi, frekuentoj Dërmin me gjithë që është. Kur i ndërmi? Javën tjetër. Jo, po ku shkon ndërmi? Tash po i bëj reklamë hotelit, në faktik është Empire Beach Hotel, kështë që aty kemi rezervuar hotelin që në shkurt. Po pra, së të kemi njësë për të kap një dhonë, për nuk gjengjë. Jo, kemi rezervuar që është në shkurt hotelin. Kemi di që i kalim ndërmi edhe ka që... Folim për Prishtinën, po për Tiranën, qarë ti vjen shpesh në Tiranë? Po. Se unë jam edhe antar i klubit Partizani, klubit Karates Partizani, këto. Mirë po stërvitëm edhe me klubin e Tiranës, sepse jemi shokë, është Karateja është pak më e vogël në Shqipëri, në Kosovë, në Shqipëni, edhe kështë që në nimi gjithë, edhe kolekte komptarës në imbledhemi gjithë zbashku, nuk ka lidhë i ku në cëllën salë, bëjmë stërvitët bashkë, edhe faktikisht gjë e kryesore që kam në Tiranë është Karateja, edhe normal me kalu kohën me dashën edhe me shoqërinë, edhe përpara sa kemi qenë studentë, në vikende kemi kalu në Tiranë. Po me Tiranën, kur ka qëmbrarit parë në Tiranë? Për e të parë në Tiranë ka qenë viti 2005. 2005 në duke dhe atere ke qenë ti kryetari i bashkisë. Atere kemi pas një familje shqiptare që jemi rritë në Gjermani bashkë, edhe ata naftuan kër u këthujem në Kosovë, ata ishë në Tiranë, takohem në Tiranë dhe për e të parë dhe për prindë të mi ishte që shkuam Shqipëni faktikisht, edhe atërë më kujtohet shumë që rrugët të ngushta u bëshë në gjara dhe gjithë shka ishte edhe Tirana ishte në punime, edhe atërë nuk më kujtohet shumë, për posë e di që më kujtohet unë dalim në hotel Sheraton
ajo ato kam si blitz Tiranës edhe edhe rrugët që gjithçka ishte ndër ndërtime, këto trafikat e vogla pak të shkatruara për shkak të ndërtimeve. Edhe mandej kur erdha si student këtu tjetër dhe sa herë vi është diçka e re në Tiranë dhe faktikisht edhe më shumë se sa tash në Prishtinë dhe është Tirana gjithmonë me dashën e flasim sepse për një qytet shqiptar, sepse nuk kishim jetuar në Prishtinë, do të ishte Tirana qyteti ku me gjithë shef edhe më shumë dashuri do të jetoja. Tirana është tani në rrugën e vetë, si thosh, edhe po zhvillohet e do zhvillohet akoma më shumë edhe për disa kohë, edhe po del në nivel tjetër sipas meje. Dhe po bëhet një kryeqytet evropian në kuptimin e drejtë për drejtë fjalës, edhe natyrisht me problemet e veta, po një kryeqytet mesdhetar dhe në rajon është vërtet një kryeqytet serios, mendoj. Unë të më drejtën tash është shumë kompliment si përfaqësor, po qofse mirë si kompliment, po mundohem tash atë koleg që i kam Zvicër ose edhe kanateisat me i afru në Prishtinë dhe në Tiranë shumë, edhe kur më duhet për me jash ishmu pak zona shqiptare, i në fotot ose Tiranës ose Dërmisë dhe të regaj kështu që me pa që kanë qashojnë dhe kështu që Tirana është bërë edhe shumë magnet për turistët gjithë Shqipëria tani. Ne tjarë në 2005-ën. Në 2005-ën ka qënë momenti aty 2005-2006 ka qënë momenti i hapjes aeroportit, pra terminali i ri e gjitha mbas aeroportit komunist që ishte, dhe në 2013-ën në aeroport në Tiranë kishte rreth 300-350.000 pasagjerë. Këtë vit jemi midis 6.5 dhe 7 milion pasagjerë. Dhe praktikisht jemi në kushtet kur mund dalim aeroporti parë në rajon përfshirë edhe Beogradin. Do më dhe që ka i aeroport madh. Ata po ndërtojnë pjesën e re, nuk po jetën shumë mirë me sa kam kuptu, po 6.5-7 milionë është diçka e pa mendushme deri ca vite përpara, dhe kjo vetëm në aeroport. Dhe me aeroportin e Vlorës do të rritet edhe më shumë, sepse shumë njerëz që duan të vinë vizitojnë Shqipërinë, sidomos zonën e Jonit, llogarisin kohën dhe nuk është shumë komode. Por Tirana është bërë një vend ku me Airbnb bëhet nami, një Shqiprin bëhet nami sot që flasim. Na duhet më shumë zhvillim me këto hotele dhe gjithë këtë pjesën e mikpritjes të nivelit më të lartë, që të sjellim më shumë turistë që konsumojnë më shumë, që të mbetet më shumë në ekonomi. Por mendoj që jemi rrugën e duhur, edhe Dërmiu është një nga pikat nuk diskutohet që janë tani ka dalë Aleksa Mili, që është bërë si tush ajo kartë vizita e artë e Shqipërisë turistike, po trajnerin, femion që e përmenda më ona, tani për tani është në Ksamil, kështu që duke shiju, edhe ajo është orë drejt nga Zvicra, nga Bari, dorës Ksamil, kështu që Ksamil i vend i bukur. Pas pushimeve, pastaj fillon prap 4:30 mjesit palestër, pastaj po gjatë pushimeve sërritesh pak? Po më mbaj trupin fit, sepse tash kam pa që pauzat komplete nuk i bëjnë trupit mirë. Edhe për shkak që rikthimi pasaj në form po zgjat më shumë, po edhe lëndimet po janë pak ma të mundshme, apo shansi që me u lëndu ndonjë muskul minimalisht është shumë e madhe qofse unë e bëj pauzën totali. Kështu që nuk, domethënë edhe me përfundimin e lojrave evropiane
kisha kujtë stari me njerë mas garës, se isha 30 orë në spital. Dhe pas taj gjera parë që ishte shkova bëja vrap, që që ka nevoj, kam, si dhe mos trupim, që është non-stop në stres edhe psikik edhe fizik, ka nevoj për një tjetë aktiv, tash jo me atë intensitetin e garës, po të pak të tjetë aktiv që musku qarkullojnë gjak, më shumë të pompojnë pak edhe të largohet ajo ajtja e garës. Unë kam shumë besim që kjo medalja e arit, si të gjitha medalja e arit, si të gjitha sukseset e mëdha, do të jetë një frymëzim për më shumë të ri që të përpiqen të ngjajnë, edhe të përpiqen një ditë bëhen si ti, edhe të përpiqen të ngrejnë flamurin dhe të bëjnë këndohet hymni kombëtar. Dhe ky është një kontribut si temi kolateral i çdo kampioni. Besoj që do duhet vish dhe jerë në Tiranë, se do duhet të t'japim nderimin e rastit që bëjmë për gjithë kampionët, atë yllin e mirënjohjes publike për kontribut veçantë, dhe pikërisht edhe si mirënjohje, po edhe për këtë arsye. Dhe përpara se sa ta mbyllim, do të dëshiroja që të pyesja edhe ty ose të të kërkoja edhe ty, siç kam bërë me kampionët e tjerë që kam pas privilegjin të kem këtu, ti thua disa fjalë atyre që janë më të ri dhe prindërve të tyre, për pa ju bë shumë moral, se ti e di që ata adoleshentët sidomos nuk e duan fare këtë pjesën, por çfarë do të thoshe ti si një njeri që sot je në majën e Evropës, po dhe që ke nisur nga rrugicat me muret me vrimë plumbash në Prishtinë? Po të the vetëm fjalën mos më udhërzu, do të jetë klishe e gjithë sportistëve që e thonë një laf goje edhe përfundon me kaq. Mirë, po me marr karrierën time si shembull për me motivu fëmijët, është pak karrierë pak më ndryshe, sepse kam qenë edhe student edhe i mjekësisë edhe i kam pas ato obligimet e mia edhe janë është mirë, po pse jam bu kampion kryesor ka qenë fati. Po, nuk ka qenë fati ngarë, po ka qenë fati që kam pas një familje shumë mbështetëse. Mbështetje jo vetëm financiare, sepse nuk kemi qenë të pasur, babi ka marrë kredi më që ngarë, ka marrë borxhe më që ngarë. Unë nuk kërkoj ato peprenve tjerë. Po, mbështetje shpirtërore, mbështetje në humbje, në fitore, mbështetje edhe atëherë kur garusi, kur atleti, kur një djalë i ri, një artist i ri është në momentin më të ligti edhe psiqik. Edhe këto e presë edhe i motivoj shumë prind që të mundon me kuptu fëmijën në gjithë fasë tjetës ti, edhe jo vetëm prind e me a e kanë dit intelektualisht se në qëfar pike psikike jom, nuk besoj që e kanë dit, po kanë qenë si pikadot sakt në kohën e duhur, momentin e duhur, edhe kanë qenë mbështetësit e mi kryesor. Edhe fati lidhe me trenerët, nuk kanë hek dorë nga unë, nuk i kanë ndjek vetëm ata që kanë fitu para me. Kështë e kam pa që unë jëmë punëtor, kam luftu edhe kam dasht këtë smart edhe kam dasht me mbri edhe kam respektu këtë dëshirë edhe këtë pasion edhe kam thonë okej, hajde dhe të meneve, hajde dhe të meneve. Kështë që unë i ala rezultatin tim për pos punës e ala këti fati e unë fundit nuk uroj që fatin me shkru print edhe garusit vetë edhe trajnerët vetë, kështë që shumë i inkuraje ata që me imbështet këta talenta se i kemi edhe me luftu edhe ata me luftu për të mirën e tërë edhe kur ata janë pikën më dopt. E për sportistët dhe artistët, ata du të me dasht ata që e dojnë edhe kur duhet kemi Luizën, keni mua që medalin më të madhe karierës ime e mora me 30 vjeç edhe e mora si mjek në vitin e 4 specializimit kur askush nuk e para menon që zgjat dikush karrierën e tij profesionale në sport deri ajo mosh apo paralelisht me atë profesion. Kështu që gjithçka është e mundur, me shumë fat, po fatin do të më shkru vetë dhe edhe do të më pas ekipin e duhur. Ka një shprehje që më kujtoa tani, duhet të dëgjuar dhe duhet të ndjekur, që është
një kompliment i rëndësishëm për një djalë. Shpreha thot, djali që çdo prind do donte të kishte, dhe çdo kush tjetër do donte që vajza e vet ta kishte. Kështu që ti më duket se meriton këtë shprehje. Dhe me shumë kënaqësi që pata mundësinë të jem me ty dhe me falënderim për gjithë energjinë pozitive që më përcolle pa dashje, po më përcolle. Dhe me shumë respekt për modelin që ti ke krijuar për veten tënde. Unë të pres prap të paktën për atë eventin tjetër. Pastaj për më tutje, nëse do dush të vish prapë, i mirë se ardhur, por nuk kam gul se e shoh që është shumë e vështirë me u fut në atë agjendën tate dhe ato pjesë të vogla që të mbeten bosh kaloj me dashurën. Edhe skepse i ngatron me të tjerë aq më pak pastaj me një person çuditshëm si puna ime. Kështu që shumë faleminderit. Po, faleminderit juve së pari për ftesën dhe për kohën për mua. Edhe familja, edhe dashura, po edhe unë vetë tash e kuptoj që kjo eveniment që ka ndodhur, kjo medalje ka ndryshuar pak të paktën këtë muaj të arshëm të jetës sime. Edhe normal që kam mirë kuptim në atë aspekt dhe nuk është që unë po bëjmë mirë kuptim, nuk po toleroj diçka, po unë po e bëjmë shumë qefë, sidomos takimi me juve, kryeministër, desha me përmend shumë që i metët pikë edhe nana, se nana ka shumë fans e juve, kështë që ajo ka qimë duhet personi më i gëzum që edhe më shumë zëvën që unë do t'jem sot mësafiri jodi, kështë që e përshëndes shumë se edhe jam e saj edhe jam e saj, kështë që me siguri prindet e tu janë krenarë dhe nuk ka nevoj që të shtoj unë gjë. Nanës do me bërë shumë fala dhe unë po i drejtohem dhe po i them nuk jam aq i mirë sa dukem nga larkë, po nuk jam aq i keq sa thonë ata që nuk më ofin nga afër. Shumë faleminderit. Ky ishte kampioni më i freskët i Shqipërisë, Alvin Karaqi. Shifemi në sezonin e ardhshëm në muajin shtator.